këta djenë të ushtrishtirin tare ja kanë këthy dignitetin edhe krenarin këti populli që o konë i përvullu me i përvujtu me e o konë i nënqmu me i shtypu me më arë një shanipur me 5 veta me u marë 1 milion marka dhe me i hanë bereqetit e mos me pas një burë një djallë të ri që do në më bërë kur barë e mi do ka dalë për shkabre. Sa për i neve, ju e një tri shumica po i përreshta i Haji Alitin, Haji Fetin, Haji Shutin qëtë shumë disa u patentut për i shkaft ju e një tri bashkë ju pat hi frika edhe të merin palës për i shkaft që rëdjem që të mbropa gjavis që pash që të mbropa tash në komo o shit o rizi o shit mili kolonojt me korita në tezke o konë një malazes shalipuri i kemë fillim që ashtë izgat ditë të shtunde shkoj ke hike dyqan për dyqan edhe ja mërke haraci me zërë e me hatë tërktarë, o qështu? Ka ndodhë deri 1 milion marka janë vje dhe janë grabit dukate, pare, që ka nësë kërë në ardhë këtu pëj fillimit që ashtë izgat kërë në ardhë këtu i ka ra shkelm koritave me bereqet, me orizim. Edhe kjo ka ndodhë shumë herë. Edhe nuk delke një burë. Po të ashtë sa tushë, këni po komandantë të ashtë. U që kë nuk delke një burë. Jo, ka dalë bre, qafiri bila. Ka dalë bre, bre shka bre. Bismillah, Allahu Akbar. Nëso nevoja dhe mu po kurban. Pasha Allahu, a kun që shumë? Nuk ka bo akia kjo njëre. Edhe shpejt i mqeshin të gojt. Shpejt, shanipuri, shanipuri. Qka ishë mëna e kulqede, va qka ishë? A se ka plumbja? Qërë, a është me jetu njeri i rubnum, është rezik, po me jetu i rubnum mendje edhe në shpirë të marëzik. Marëzik është. Me jetu i rubnum së mundesh me hencë, me konë në borë, keqër. Po me konë i rubnum mendje edhe në shpirë, kjo s'ka, kjo është shumë eronë. Pra ndaj këta kër u fundës faraoni, disa për të në thamë, a o dekë mëre? Ja mëre në shtë aso dekë, sa i thekë unë jam zëpë. Allahu dhe në gjerë, e bo një trupi tina medal për me pa ata me sy që i ka arë fundi këti zullëmqari, i ka arë fundi këti qafiri. Pra ndaj, përdu me dhona dhe një fjallë dhe me bo një rezume dhe me përfundu. Djenë të ushtri shtirimtare për gjësita, së po flasim për individa. Kanë shumë merita. Në mesin e meritave, në ato merita është që këta djemë të ushtri shtirimtare ja kanë këthy dignitetin edhe krenarin këti populli që o konë i përvullu me, i përvujtu me, e o konë i nënqmu me, i shtypu me, me arë një shanipur me 5 veta, me u marë 1 milion marka dhe me i hanë bereqetit e mos me pas një burë një djallë të ri që do në më bërë kurbanë e mi do ka dalë për shkabre. Ka dhe, qëtë u konë kjo? Na po e marim sa dhe vendet tjera. E tash në sot dojmë i ka zojmë Burnia, Qitelia, Kongë, a këni pa, a kanë dhe një vend që kanë ndërtu për mendore ma stuftë ma shumë sena? Ty u shty më halë, me më halë. Po na kështu i këshim vit me shmudete mola kuqe. Sa trima këshim pas, sa herok këshim pas, sa komandanta, deri të mola kuqe. Pra dajtë në thotë do t'jemi real, do t'i kuptojmë të gjëra realisht si duhet, për mësë me paku faktura të pa nevojshme dhe të ronda për ne dhe brezat që vinë.